Avokati serb Cedomir Stojković është shprehur se ka një rrezik real në Ballkan, që Serbia të nisë një konflikt armatosur, dhe se Aleksandar Vučić dhe presidenti i Republikës Srpske në Bosnjë, Milorad Dodik, do të përpiqen me të gjitha mënyrat për të ndryshuar politikën europiane në rajon. Ai tha se sulmi i vitit kaluar në Banjsk në veri të Kosovës është një tregues i qartë se Serbia mund të organizojë në Ballkan edhe konflikte të tjera të armatosura. Kam përshtypjen se Vučić priste më shumë ekstremist në Parlamentin Europian, të cilët i shkojnë aty për shtat, ndërko që duket se dominimi do t'jetë i njëjtë. Nuk do t'ketë ndryshim të politikës e Parlamentit Europian për kundrejt Serbisë. Ekstremistët bën përpara në parlament, por gjithsesi, ndryshimi nuk ishte aq i madh. Bashkimi Evropian nuk do e ndryshojë politikën kundrejt Bosnjës dhe Hercegovinës dhe Kosovës. Për Ballkanin situata është e qartë. Bosnia dhe Hercegovina është një shtet sovran i pavarur. Serbia po ashtu. Shqipëria dhe madje dhe Kosova. Ajo që do të ndryshojë do të jenë përpjekjet në Ballkan për të ndryshuar politikën evropiane. Dhe shtrohet një pyetje: a do të jenë përpjekjet e Vučić dhe Dodik paqësore apo me konfliktet armatosura. Çdo zyrtar i përgjegjshëm do thoshte se ata nuk janë të çmendur që të organizojnë një konflikt të tillë, por një vit më parë ishte tentativa në Banjsk. Prandaj kjo situatë mund të duket e pabesueshme, por mund të ndodhë. Sot duket e pabesueshme që disa konflikte të ngrihen në Bosnjë e Hercegovinë, por është shumë e mundur që të ndodhi nesër, theksoi avokati serb Stojković. Ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Serbi, Christopher Hill, tha se fokusi i të gjithë atyre që kujdesen për Serbinë dhe të ardhmen e saj duhet të mbetet në krijimin e një të ardhme paqësore dhe të begat për të gjithë Ballkanin Perëndimor, duke rritur bashkëpunimin rajonal me integrimin e Bashkimin Evropian si qëllim përfundimtar, dhe theksoi se Serbia ka një rol konstruktiv në gjithë këtë proces. Serbia ka një rol konstruktiv për të luajtur në proces dhe ne mirëpresim shumë shenguj angazhimi për këtë nga liderët institucional, theksoi ambasadori Hill. Reagimi amerikan erdhi më njëherë pasi ambasada e SBA-s në Bosnjë dhe Hercegovin deklaroi se konkluzionet e miratuara në parlamentin gjithserb paraqesin një sulm ndaj marrëveshjes së Daytonit dhe institucioneve shtetërore të Bosnjës dhe Hercegovinës. Në deklaratë thuhet se parlamenti nuk e mbështet rezolutën për gjenocidin në Srebrenicë, e cila u votua në Kombet e Bashkuara në fund të muajit maj, se parlamenti e konsideron emërimin e një përfaqësuesi të lartë në Bosnjë e Hercegovinë si të papërshtatshëm dhe në kundërshtim me marrëveshjen e paqes së Daytonit, dhe se populli serb, Serbia dhe Republika Srpska duhet të ruajnë miqësitë historike me miq të dëshmuar, por dhe të ndërtojnë aleanca të reja. Zëdhënës i Bashkimit Evropian Peter Stano ka thënë se raporti Josef Borrell për heqjen e masave ndaj Kosovës ende nuk është dorëzuar te përfaqësuesit e shteteve anëtare, dhe se Unioni Evropian akoma se ka përcaktuar datën e saktë se kur do të ndodhë një gjë e tillë. Stano ka thënë se raporti është në fazën e finalizimit dhe se së shpejti do t'ju paraqitet shteteve anëtare në Këshill. Raporti nuk është dorëzuar akoma dhe nuk e kemi shpallur datën e sakt se kur do të bëhet. Ai është në fazën e finalizimit dhe së shpejti do t'u paraqitet vendeve anëtare në Këshill, ka thënë Stano dhe ka shtuar se Bashkimi Evropian e ka bërë të qartë në konkluzionet e 12 dhjetorit se ka gatishmëri për heqjen e masave nëse Kosova i plotëson kushtet. Në konkluzionet e tij të 12 dhjetorit 2023, Këshilli i Çështjeve të Përgjithshme rikujtoi se Bashkimi Evropian është i gatshëm shumë të heqë masat në lidhje me Kosovën në rast të përparimit të mëtejshëm në përmbushjen e kërkesave të BE-s të shprehura në deklaratën e 3 qershorit 2023. Këshilli ftoi përfaqësuesin e lartë Borrell që të prezantojë një raport për përmbushjen e kërkesave të Bashkimit Evropian nga Kosova, ka theksuar Peter Stano. Presidenti serb Aleksandar Vučić tha se do t'i përgjigjet ambasadës amerikane në Sarajev, e cila njoftoi se konkluzionet e parlamentit gjithë serb nuk përfaqësojnë mbrojtje të marrëveshjes së paqes së Daytonit, por si thon ata, një paramendim për sulm. Në një postim në llogarinë e tij në Instagram, Vučić ka shkruar se mendon që problemi është se ata nuk janë mësuar me ekzistencën e shteteve të pavarura dhe sovrane, si dhe me lider që nuk duan t'i bëjnë lajka, por të mbrojnë interesat e popullit të tyre.
Ambasada amerikane në Sarajev ka njoftuar më herët në rrjetin social X se konkluzionet e miratuara nga parlamenti gjithë serb në lidhje me marrëveshjen e paqes së Daytonit dhe shtetin e pavarur të Bosnjës e Hercegovinës i kanë rënjët në dizinformata ligjore dhe janë plot gabime. Ato nuk përfaqëson mbrojtje të marrëveshjes së paqes, siç pretendojnë autorët, por një sulm të qëllimshëm ndaj asaj marrëveshje dhe institucioneve shtetërore të Bosnjës e Hercegovinës, thuhet në njoftimin e ambasadës, ku dhe theksohet se as Daytoni, as kushtetuta e Bosnjës dhe Hercegovinës nuk u japin entiteteve as ndonjë organi tjetër nën shtetëror të drejtën për të shkëputur ndar apo ndonjë sinonim tjetër për shkëputjen e shpikur nga udhëheqësit e Republikës Srpska, e cila nuk është shtet dhe mundet vetëm të ekzistojë brenda Bosnjës e Hercegovinës dhe nuk ka subjektivitet ligjor i jashtë kësaj.